Klon. O Klon. Që kjo së shemë një. Që e Klon. Këtë mos t'i falë gjumë. Ju se ka njetë mos të të. Qa është rre? O Klon. I vendos shumë për senet që i thu. Lejta le të vinë mrapa, se Eliona dhe Lëndrimi veç si mizat vinë. Klodian. Klodian Mihaj. Që mëre, është një shaj shumë e keqe. Që kam bi emrin? Mihaj. Mihaj? E Lëndrimi? Mekaj. Usa. Mihaj Mekaj. Lëndrim. Klondrim. O Klot, a i dhnu edhe me mua? Jo, Jo, mëre, s'jam i dhnu. Me kërkan. Ja, ma qëfar të kësu i dhnu. Kena, unë edhe Kloti kena mu bo shok jashtë. Edhe unë besoj. Edhe me mu ka mu bo shok. Valla me ty pak mangi. Apo u Klot? Ha të ti auror se mu sa kam një. Klot, a ta bëj një pyetje? Po, Nuk është me tendenca, as kur gjë, sinqerisht. Raportin që keni ti edhe Eliona këtë mrena. po, Qysh jeni përfolje, Eliona ka shkruar pëlqen për ty, okay? po. Tash, a menon ti që femna jote jashtë, nëse është raporti me femnën tënde që ti e ke lënë, edhe ke me vazhdu prap me ta, ta lejon me pas qatë raport shoqënor me Elionën. Jashtë kur deli. Mas pari, nuk e di a e lanë njerëz që janë këtu hapësirë vetës me pas raport me mu jashtë. Oj di, Klod. oj di. Ku ka për Tiranë? Budala. Budala. Budala, ja. Today-a. Isha ti këtu na quni të Edhe unë. Ti thëmë vlajt madh. Po një tag në story që të në faqe bën kërkesë. Borq, thuj. O kur ndalim ja u kthejna bre. Bre. Sa është bërë një Qa dron, pëlqen hiç se di. Edhe mu bredes. Shumë i shikun edhe ti stewardese. U kthy. Nale mos fal. Që ti njeh ke Eliona hapat. Që prej atje, dhe që i të ardhë, më thët nalë. Klod nuk më... Klod nuk më dhe përgjigje, bre. Po okej, nëse lajnë hapësirë këta njerëz të mrena, sa dhëmë po mrej që s'janë të lajnë hapësirë për sen. Qa menon? S'di. Se për shembull une, qysh jam, që ke thënë, Aurora, qështu, dashurin tem, mrena këtë loj, beso me kisha kuptu. Jashtë, si kish dhënë. Kisha dhënë të shuqe. Blok. Që ato jo. Po, nështë s'është e as me mbri me pyet ato për me kuptu që si flas ma. Si dihet qysh përfundojnë raportet këto. Po, Varet nëse qysh do- është raporti i mirë. Ja, më përfundu që e keni pas një raport të mirë. Mundesh me pas miqësi bazike. Po, miqësi bazike. Kështu. Okej. Do më thonë ju, shkurt të shqip. Hasin e ka me marrë përgjigje shpejt, po ju. Hajt vetë auror se mos o kam një. Veç është një bazike, po menoj që ju, për shembull. Si me tha melja, as që më ka shku në men me i menu ato gjana. Po që e burra ta bona pyetjen. Si qysh s'më intereson në këtë moment. Po na intereson, dikujt të intereson. Kejtë të interesojnë. Mu, po më intereson. Çka ka me të bë? Më që përgjigje. Ta ktheva. Lje se ko ka kun shoqënia fake dhe sot. Ale jashtë vazhdon shoqënia që, jashtë kjo as se pas ka mënu. Jo, kjo se ka menu, që amonet me menu e Për kontra se unë e kam thënë nëse a shkru me vazhdu shoqëni, shoqënia vazhdon jashtë. Po, valla, mas Edhe pse disa njerëz kanë qef mi llogarit gjanat si premtim, unë premtime nuk i jap askujt në jetë. Ama, dikush ka qef me jetu në botën e iluzioneve. Kush është dikush? Hajtë pyet ti Aurora se mos më. Kush është dikush? Eliona? I don't know. Vallai veç mos shpërndajnë ai fakt fake, se kush kush ti ka marrë fjalë ty si premtim? Kush është ai budall? Pse ka krisje mes Elionës edhe Klodit? Është diçka shumë serioze. Sipas tyre Klodit, po më duket diçka shumë serioze. He? Sipas fytyrës tane, po më duket që është një krisje shumë serioze. Krisje? Kom një mendim pse, po qysh me fol, hala s'po du me fol. No, realisht as që. Kur që s'ka mes juve? Thjesht kështu pushu, po du me pushu, po du me nej rahat. Se kur po fol Eliona s'pja kthen e mu po ma kthen. Se s'kam ku më me fëmijë që tash. Okej, dhe. Si të po du me dalë. Kje ka tregu me një rast drejtë që është dhe mi. Qërë, po sa të leset shumë jeni. Ju du. Para me do klod, ju du, thash. Po duhet e ty. Faleminderit. Ëndërr e kam më dashtë edhe ty më. Mm, Jo veç shumë ti. andra. E një të gjata e ju. Ju veç se kështë, se kam veç në ëndërr më dashtë. Mm, mm. Gëm klod. Ju sa Shoj mas bigut kush e kanë real e kush jo. Unë jam real, klod. Po, a ke më dashtë në herë? Me dosht? Mhm. Shoqnisht, ndoshta. Shoqëni është o burrë, se që... Së më shkon Kështu menja si- në katër. Jo, jo, po për as së di edhe shoqnisht pak vështirë me ty. Se besoj që e kish ti. Ka kom nisë me shti me kish Klodin. Unë e tash. Kështu që. Jo, me kesh kam kesh. Shumë, shumë a ke pasi nati bre Klod. Çfarë nati më re? Një farë, pst, kështu me mujt. E, anë kjo shumë i gotë, shumë e vogël me ma kështu. Po, atë e ka, e kanë marrë se cili këtu mrena. Apo? Unë do më thonë si jam në i farë rasti speciale. Pa tjetër Njëjtë, si, special. si banor tjerë, ju respektoj njëjtë krejtve. Ja, rranc. Mastrus, rranc. Po shqyqyr ti s'ja ke nis me kajt për një provokim. Unë ka shti lude me kajt. Ludët ka ofendu. Ti që Aurora kështu kur kërkon falje ti për najsane, a je ti kështu që e gjun kunja mas nej për qatë rast? Ja, kur të kërkon falje, do të me Jo du. A ka kishte? E, Kur të kërkoj falje, la me qakash, mos... Ah, Okej, nice. Se nëse Edhe vazhdoj unë. edhe A, në, orë, ka njerëz që të bëjnë keq një muaj, kuptojnë edhe s'kërkojnë falje. Aurora, kërkon ti falje kur a di na pret një rast special? Po kur keme ndi ti ti veç egoiste. Po ec pashat zot. Aurora, jam egoiste? Jo, s'më dukesh as pak. Je, je. Nëse- Nal, nal. Aurora më foli Klod, Klod, a jam egoiste? Asht, Aurora. E ti s'din mu edhnu me mu. E pse buhesh qështu pa lidhje? E, ja, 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 ik, Jo, ik, ik, jena ik. pajtu. Zdu... Keshe, Na, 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 na. vallaj keshe. Kisha ma Aurora. Mos, Keshe. hej, mos më ngre Keshe. flokt, o të lutem largo më. Keshe. Okej, Keshe. faleminderit. Klod, për qa për, për A u mu? pajtove me mu. Klod, për Unë qa nuk për kam njerë- as Unë çka me s'jam pajtu, egoiste. Klod. as çka me shkatru. Kur kur Unë gjo s'jam s'ke bo për egoiste. mu. Ë? Kur kur gjo s'ke bo për mu këtu, se s'kum kërku në i sen. Për qa për njerë? Jo. Qysh? Qysh? Për qa për njerë e Jo, mure, pse me përqaf? Unë e përqaf e dikan kur e ndjej. Po dhe kur e ndjej. Për qa për mëre? S'jam për me dhanë për qafime të rastit, A unë nuk sa qafë. Jo, për ti bash je ti marrë Qartë. qefe shumë. Qysh? Ti marrë shumë që i vëqove pit dasmë në ditë, hop, e ka për qafe Beniten. A e ndjeve? Tash nëse... A ja bone qefin? E, Realisht e kisha bo prej fillimit, vetëm s'më dukt fort momenti, po masanej... Do më thonë jam boni qefin. Ja ke bo qefin, a ke banja dhe Elionës për qefin që S'ja kam bo qefin. qefin. Banja Bonja qefin qefin vetes. Klod, e pse ti dhnuesh me mu? Din se o gjëna. Aurora fali bre se s'o kam fol mu. Hajt tash. Gjat pse i dhënë me Elionin? Se ka, sikur je i ka njerëz që menojnë që raportet janë të njanshëm, por realisht mirësia, respekti, çdo lloj gjëje duhet me qenë dy anshme. Apo, a menon ti që veç pala tjetër nuk tregon respekt, mirësi për ty? Me raste. Jo gjithmonë, ti ai që gjithmonë jep respekt. Po. Okej. Se njerëz po e vlerësojnë. Po të të ludim pak pse rrin me njerëz që s'po të respektojshin. Njerëz të vlerësojnë, po. A je tu fol veç pse je pak keq nga tema që ju e keni pat më herët te kuzhina, se ju kam dëgju. Apo mendon realisht kështu që s'kan respekt njerëz në disa raste për ty? Unë s'jam keq me kërkan. Me ken keq me dikan këtu e çoj veten n'faliment. Besom. Me ja dhon mundësinë dikuj këtu me ken keq une. Më fal, a mundesh me shpjegu fjalën faliment? De, a, dështim. A, dështim. Faliment po. më vjen italisht, a? Mm -hmm. Po, më fal. Faliment. Ti faliment. Ti faliment. Shumë i lezetshëm është. Po, po tepër. Po, vallaj. Veç kush ja koj natën? Unë për shembull. Qyre mu sa i egër, që hajtë Pasha zotin. Hajtë këqyre aurë, se O, veç fëmije, veç fëmije. Po kësaj edhe i ka hije, se kjo veç... Jo, valla si ka hije. Më ushe s'ka adoleshent. Jo, që shtu që si dhe të kjo si ka hije. Kjo, a di që ti dej me u pasul të në kërë për para, para një muje, e këshin marrë policia. Kjo të smë vjeti ka po, sot lëtë. Veç se e ka bo 19. 19 në kartë identitetit, po? Me... E kështu me ma, sa? S'di valla, e din ti ma mirë aty. E di unë, po ty po të pys. S'kam ndonjë ide, nuk është që më intereson fort. Qyr qysh nuk na këqyr se s'din me majtë seriozitetin kur s'këqyr. Jo, unë shumë menoj që kjo Shumë problem me majtë seriozitetin me ty është një për, oh my god, o zot. Pse po kesha kli. Wow, oh my god, një ndër gjërat më të vështira të jetës sime. Oh my god. Klod. Aurora, shti ma bre me kesh, unë s'po muj, mu ma ka bo blok për emocione, për keshme. Do të nalë të njërë, bre. A? Jo, Ti kesh, ti ishte me kesh. Ah. Buqa, ja keni se të më xhelozu. Vetëm edhe batutat nuk më me duru. Vetëm edhe batutat e ti ishin të mungu. Krejt më më duru këtë, nuk ma një, më më xhelozu, përveç lëndrimi nuk më me duru. Eca. Bravo ju koft. Veç vazhdoni shokët e mi. U martut. Jo që kjo lëndrim keni shej, hini Shokët e tu po fol për çikat apo jo? Hini klodi e vnushem, së më foli, u rrëzu që kjo bim. Pasha zotin. Kjo është onë një shej. Një shej që Klodi ka me dalë të premten. Uh. Klodin se la me dalë. Vallai Klodi është në shtratin e vet. Lëndrim, veç një sekond, vjen radha jote njëherë jam tu i ndreq punt unë, rri. O, a do t'jeni, a? Lënë më mu me Klodin, unë jam... Po tham, ka dhe se të vjen radha të njëherë jam tu i ndreq punt unë. Gati e kam, veç edhe pak Lëndrim. Jo, unë s'kam çka ndreq punë me të, unë jam mirë ballë. Që ka me ndreq aj mëre? Ai, ai janë vajtu më? Po, moj, po. Aha. Po, se marrë ti kom pa. A, okej, mirë pra. Vazhdojmë, Aurora. Nëse do me t'i prish shumë letë e kena. Unë... Unë s'tentoj. Për tendencë? Okej. Aurora, për... Jo, lloj, unë nuk hinë gjyna me njerëz, me pas atë tendencën prish dy njerëz që duan kaq shumë, se lëndrimi nuk mundet me bo ditë pa fol me Klodin. Jam po hinë gjyna Ma jepi cigare. Që ta jep Aurora. A po don Po cigare ma të jep një bardhën e cigare të të zezë. Zezë. A të zezë. Po një Me kam. Hajde, Klod, sonë e kam. Ja, prej lëndrimit të du. Klod? Pa e du prej lëndrimit. Më refuzohet fejesa. Të dua, të të Mm, po. Qa përshe vjen dita të përnxojnë, përjashtojnë për treshi për sheshi. O, bre, sa mirë ke. O, sa mirë. Qa ke qitë, bre? Jogurt. O, jere mi ti. Prima? Veç ata e kom qitë, bëna. Kom nevoj për ajër. Mjaftëm të marrë. Me too, I need one cigarette and ajër, me du me nej pak jashtë. A të me vesh atë bundën? Që e ka prime me të shpesh? Së të ke kushtrimi. Sa herë shikë të ke. Oh! Po, bre, kështë. Po, ani kështë. Edhe shumë qirë. Një shiu kushtrim. Valla, e di se pak po. Shumë po mungën. Di që shkit më e ke menën. Si bre, kur e këshështë veç po qeshje, gjithmonë a din. Aty nëse ti e kon keq që shku te kushtrimi ke nejt edhe okej. Unë a thua kom ju mungu. Ai është fut. Ama e ke pas sa e ronë, sa e nxehtë, edhe kur e mbyll të qafa jashtë natën që është ftoft, o zot qysh e rrin me ta. Ja, s'tham lem bre asnjëherë. Pse gënjen? S'kam thënë kurrë ashtu. Jo, jo, këtë syt. O, mos mi ngre Pal, pa je. Lodin, kese të frizin ty. Po ty kese të frizin. Ky diçka ma special. Po, po, unë i kom këty. Që kemi shku të nësën tash. Për finale kishin me qujtë raketa. Kalcën që Shaulu. Ha, po ta. A e kom bo mirë të qëta? E knaqe. Është besu për i ka hi llogave. Ko farë budale. Ma thash sa i dil para po kamerave thuj që jetu gënjëse. A kishit sheka? Jo, qa shirë ki për vdo po atë sunscreen. A e qata? Jo burr, tu për qafa ket. E pse vetë ka? Jo, më tha largo. Wow, re. Për se harrova me cek. Një, dy, tri, katër s'ki pas kur s'ka shumë dhe që të të në. Qa? Puqrat Nuk ka bardha. sa bre këtu buza peshe budale. A këto. Pse s'po ta pull grua? Aman. Ai me grua ja uroj. Dejsa loja Big Brother që ndaj. Burr, burr e fmi. Ta besoj vëllai, s'ka kush të puth këtë. Burr e fmi. Me ta nxi. E ku të bëhen Aj, bu- burrin me ndime, po. poshtra dini më konju kur bëhi kështu. Vallai drejtën. Qa thu nëse na u kishin kthy kundër këtu dyja më a na kishin Vallaj. A do mu bashkan qitë ti me ta? A bo na bashkan gjita me të ty të hanë furrat, na Mo. si si smet për sen. O. Bash me labin premtën duhet. Pse me ju... Mos i jap vetës çka Me juve kam jetu na. Mos i jap vetës çka shumë në të thash, Po të them na u këtë kundër. mu e ty. Po dhe te i bjen të pjesë e debateve gjana kështu. Të thash Dhe? bashkan qitu nëse dën. Po i bjen më najtë në se ty Eliona të rahatën. Mu Eliona. Anja Aurora, për Aurorën s'po folim. Po përgjigjem.